Limite, Shqipëria arriti të merrte sot pikën e parë në fazën e grupeve të finaleve të Europianit Gjermani 2024 2-2 deri në frymën e fundit për kuqezinë e ndeshje që do të mbahet mend gjatë në memorien e tifozërisë shqiptare. Një pikë që matematikisht i mban kuqezinë e Silvinios në lojë edhe pse në ndeshjen e fundit, pra në grupin ton do të ketë përballë një skuadër mjaft fort, potente, siç është Spanja. Do të flasim pra pikërisht në emisionin dedikuar Europianit Gjermani 2024. Fillimisht do të lidhemi me kolegen e A2 CNN Dea Kosova për të mësuar më shumë detaje nga kjo ndeshje fantastike për kuqezinë. Kombëtarët shqiptare mori një barazim historik kundër Kroacisë dhe mban gjallë shpresat për të kualifikuar më tej. Në një ndeshje me shumë emocione, kuqezinë barazuan 2-2 ndaj gjigantëve kroatë. Qazim Laçi ngriti peshë gjithë stadiumin e Hamburg ku realizoi me kokë golin e hapësirës në pjesën e parë, por në të dytën në harkun e pak minutave, kuqezinë pësuan dy gola që përmbysën shifrat në favor të Kroacisë. Fillimisht Kramaric dhe pasti Gjasula me autogol u duk sikur i dhan fitoren Kroacisë, por në minutat shtes ishte Klaus Gjasula që realizoi një super gol nga brenda zonës dhe barazoi shifrat në minutën e fundit të shtesës. Kaq mjaftoi që Shqipëria të marrë një pikë tepër të rëndësishëm dhe shkon në ndeshjen e fundit kundër Spanjës me shpresën për një tjetër rezultat pozitiv. Dueli me spanjollët do të luhet të hënën e 24 qershorit në orën 21. Pas ndeshjes, trajneri Silvinho tha se është shumë i kënaqur me atë çfarë djem të kuqezi dhan përball Kroacisë, ndërsa theksoi se ekipi do të besojë deri në fund tek mrekullia. Ndjekim pak nga deklarata e tij. Është shumë e vështirë të analizohet e gjithë ndeshja. Në pjesën e parë mendoj se kemi bërë një lojë të mrekullueshme. Fundi ka qenë i vështirë për ne. Ata kanë shkuar në finale të Kupës së Botës. Të jemi sinqert, meritonim të fitonim. Ishte ndjesie jashtëzakonshme. Do ta mbaj mend këtë ndeshje për tërë jetën time. Në Shqipëri janë krenar për punën që është bërë. Kombi shqiptar duhet të jetë krenar me rezultatin, por edhe lojën. Kemi bërë mirë dhe jam krenar me lojtarët e mi, ata kanë luftuar shumë. Jemi vetëm për herë të dytë. Ne i premtojmë popullit se luftojmë në çdo moment të lojës. Kemi merituar të fitojmë me Kroacinë. Është më e rëndësishme që ne të luftojmë për çdo pikë. Kemi bërë gjithçka mirë dhe un jam krenar. Ndeshja Shqipëri-Kroaci është pasqyruar edhe nga mediat ndërkombëtare. Në Kroaci e cilësojnë si një humbje, ndërsa tani më shpresat janë të pakta edhe për një fitore me Italinë. Nga ana tjetër, është vënë pa loja e mirë e kuqezinëve në pjesën e parë. Sport Mediaset shkruan show mes Kroacisë dhe Shqipërisë. Dalić befasohet në minutën e 95, buzëqeshin të kaltrit. Gazeta dello Sport e Enes Shqipëria bën fest në shtesë, 2-2 arrin në të 95-ën, Kroacia me shpatulla pas murit duhet të mund Italinë. Corriere dello Sport, Kroacia çfarë talli në fund, Gjasula gjen golin e barazimit në minutën e 95 pas autogolit edhe Italia buzëqesh. Ndërsa Marca e cilëson si një çmenduri shqiptare e cila fut në telashe Kroacinë. Pas Bajramit dhe Klaus Gjasula bëhet pjesë e historisë. Mesfushori kuqezi ishte protagonist absolut në barazimin dramatik 2-2 ndaj Kroacisë. Sipas faqes së statistikave Opta, Gjasula u bë lojtari i parë zëvendësues në histori që arriti të shënojë në të dyja porte duke u bërë protagonistin ndeshjes. Mesfushori 34 vjeçar realizoi autogol në avantazhin e Kroacisë, ndërsa në minutat shtesë realizoi edhe golin e barazimit për Shqipërinë. Mirandi, ishin këto lajmet për kombëtaren kuqezi. Tani syt dhe gjithë vëmendja është në Düsseldorf të hënën e 24 qershorit, aty ku kombëtari i kuqezi do të luajë në orën 21 përballë gjigantëve të Spanjës. Do të falenderoj Dea për këtë pjesë parë, ndërsa do të lidhemi më njëherë me Hamburgun ku ndodhet kolegu tjetër i A2 CNN Eral Kodheli për të përjetuar emocionet pra që duroi kjo sfidë mbrëmja e Eralt, një ndeshje që do të mbahet mend gjatë dhe do të skalitet pra në historinë e futbollit shqiptar, apo jo? Ishte një ndeshje fantastike, Andi, jemi në Hamburg, shqiptarët kanë festuar gjatë ndeshjes, kanë festuar në fakt që për para ndeshjes, festuan në stadium, festuan pas ndeshjes në moment që dolën nga stadiumi dhe po vazhdojnë, po festojnë tani përsëri këtu. Jemi në një prej rrugëve kryesore, jemi në një prej rrugëve kryesore të Hamburgut në San Pauli, njëhet si një prej rrugëve të festës dhe për të thënë të vërtetën këtu shqiptarët janë mbledhur, kanë qëndruar më njëherë pas ndeshjes prej orësh, ndodhen këtu
dhe Andi është e kuptueshme. Tani, ai barazimi i zhgënjeu pak gjithë. Megjithatë, gjithsesi një barazim i arritur në minutën në sekondat e fundit, evitoi atë humbje, ishte spektakular, ishte mbi gjitha shumë emocionues dhe realisht ja vlen dhe e meritojnë këta tifozë që të festojnë. Pra, në këto momente nuk ka gjumë në San Pauli, Erald. Andi, po ju fus pak në ambjetet e brëndshme të lokalit ku janë mbledhur shqiptarët, tu në fakt nuk është se ka vetëm shqiptar, por ka shqiptar, ka kroat, ka gjerman, janë të gjithë njerëzit që festojnë së bashku. Hajde të shikojmë njërë brënda se çfarë ndodhë, Andi. Ta shikosh me ritmet e muzikës popullore shqiptare, me këngë, me valle, me thirrje, me prohoritje, gjithë gjitha për kontaren. Shiko, kemi dhe tifozë kroatë që kanë qenë këtu duke konsumuar një pirë së bashku me shqiptarët, me shokët e tyre. Ku është festa, këta janë tifozët ku që vitë gjithë, këta janë mbështesit e kontares, ata që i dhanë realisht shumë shpirë, shumë zemër, shumë emocion, vitë gjitha shumë kuraj të kuadrës, për të bërë të mundur që të merte një rezultat pozitiv, për balë një kundërshtari që nuk duhet të haroj mandi. Është nën kampion, është nën kampion bote. Nuk duhet të haroj që për balë kishim një kundërshtari që ti ishte nën kampion bote. Halo. Ishte një kundërshtar që ku e marri mikrofonin dhe flasin gjithë. Dhe vazhdojmë kërkorje zakonshëm të një që është i pashmangshëm mandi. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Duhet të arritë të të dëgjojë që të bëjmë bisedën, po edhe t'i largojmë pak mikrofonit dhe kamera, se tani kuptohet që është e pashmangshme sa herë që ka kamera, sa herë që ka mikrofon, të gjithë tifozët fillojnë atë korin e madhë. Serbi, serbi, shalap, serbi, serbi, shikoj Andi që bëhe, me fjallë, janë në fest, me gjitha dhe kanë mëndjen tjetër vënd, nuk ka problem tani, po edhe mund të festojnë, edhe mund të vazhdojnë të pikë shefin e tyre. Pra, nuk ka gjumë në St. Pauli, po thosha. Një sekund, pra, më lëtë për qia rëpë servise, a për për mund qia rëpë. Andi, është shumë e vështirë që të punosh me fjalë në këto kushte. Janë entuziast, nuk kanë faj, kanë konsumuar pak, kanë pirë pak alkohol edhe kështu me radhë. Është normale. Është normale, festohet në rrugët, në lagjet dhe e Hamburgut nga tifozët. Faktën, shiko, gjërat kanë filluar, është bërë edhe pak kështu, është bërë pak, duhet i ndajmë edhe ca gjëra me fjalë. Mbaroi, aq ishte interesante të ajo histori, nuk është më interesante. Është kthyer në trend kjo tashmë, Erald është kthyer në trend. Po, kthyer në trend, po shpresoj që nuk del shpejt nga moda ky trend. Është vërtet, pra Erald, siç po thosha, nuk ka gjumë në këto momente në Hamburg, të paktën nga tifozët shqiptar pas atij rezultati. E pata pak të vështirë ta kuptoja këtë që më the. Ma përsëri dhe njërë. Po të thosha që festohet në përlagje në çdo zonë tashmë nga tifozët shqiptar për atë rezultat, pra nuk ka gjumë në Hamburg sot. Jo, dakord. Tani, jemi gati, mendoj që të gjithë ta tifozë duhet të arruajnë këtë entuziasmin kaq të jashtëzakonshëm dhe duhet të bëhen gati për datën 24. Aty kemi një tjetër finale, kemi një tjetër ndeshje shumë të rëndësishme, kemi një ndeshje që duhet të afitojmë me shpresë shumë madhe të Zoti që do arrim që të marrim një rezultat pozitiv. Erald, të lutem, nëse më dëgjon, një pyetje të fundit, si është agjenda e kombëtares pas kësaj ndeshjeje? Si të lutem, a përsëritë një? Po të thosha, si është agjenda e kombëtares duke filluar që nga nesër? Agenda kombëtares do të kthehet kombëtarja në qendrën e saj në Kajserau, ku do të vazhdojë stërvitjet, edhe sepse aty ndodhet afër Dortmundit dhe afër Düsseldorfit mbi të gjitha, aty do të luhet ndeshja. Do të vazhdojmë përgatitjet me intensitet plot. Mbi të gjitha është e rëndësishme që të rikuperohen fizikisht, të rikuperohen psikologjikisht dhe të bëhen gati për këtë ndeshje shumë të rëndësishme, sepse Spanja është një finale e madhe për ne. Është një finale që
ndoshta duke bërë disa llogari, edhe mund ta fitojmë. Nëse Spanja fiton përballë Italisë, atëherë do të kishim shanse që Spanja do të lodhte me ekipin e dytë dhe ndoshta ta fitonim, pse jo, të merrnim një fitore historike, por mbi të gjitha të merrnim një fitore që do na ngjiste në kuotën e 4 pikëve dhe që të na kualifikonte pavarësisht rezultatit të Italisë. Mira do ishte që të fitonte Kroacia përballë Italisë, sipas llogarive, sipas matematikës, duke qenë se ka dhe golavarazh më të keq, ndoshta ne kemi humbur ndeshje direkte me Italinë, por mund të kualifikohemi, kemi shanse të mira me një fitore dhe mes ekipeve të treta më të mira të aktivitetit. Mirë Herald, falenderoj dhe të uroj punë të mbarë. Na është bashkuar në këto momente edhe trajneri i kombëtarës së 19 vjeçare dhe të Shqipërisë, Julian Ahmataj, në rolin e analistit për aq kohë sa do të jemi pra në përfundim të këtij Europiani. Juli, mirë se erdhe. Mirë se u gjetë. Juli, në fillim nisesh dhe mendon do marr një pikë ose s'do marr një pikë? Është nga ato ndeshje ku më shumë ke dhe gëzim, po më shumë ke keqardhje, që pse s'morë maksimumin? Është e vërtet, ne meritoshim më shumë në këtë ndeshje dhe duhet ta kishim mbyllur ndeshjen. Pra kjo është ajo që pishmani që ne kemi në këtë ndeshje, por duhet jemi të lumtur sepse bëm një ndeshje të madhe, një ndeshje kundrejt nën kampionëve të botës, gjë që mund ta kishim mbyllur. Por futbolli i tillë është të ndeshkon në moment që ti nuk e mbyll ndeshjen dhe duhet përgëzuar gjithë skuadra për atë shpirt gare, për atë sakrificë dhe për atë pikë që morën. Pra, jemi unë e kam prekur që nga fillimi i këtij Europiani, që ne duhet ta shijojmë të Europian, bëm golin, ishin objektivat tonë, të merrnim pikë, ishte objektivi tjetër i radhës, tani na duhet të marrim 3 pikë. Dhe me marrjen e 3 pikëve, unë mendoj se jemi dhe të kualifikuar. Pra, në qoftë se ne këto objektiva, deri tani kemi realizuar pothuajse gjithë objektivat me këtë grup që neve kemi patur, me gjithë të skuadrat forta që ne kemi pasur përballë. Tani, në qoftë se arrin të marrin ndonjë 3 pikësh, ne do jemi fantastik. Mirë, folëm pikërisht në këtë pjesë të parë, por ne do të flasim për këtë ndeshje, do të flasim pak më gjatë edhe të mundohemi ta zbërthejmë nga ana tekniko-taktike. Le të ndjekim një spot të shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio.
Rikthehemi përsëri në studio, ndërsa do të lidhemi përsëri me qytetin e Hamburgut, ku këtë radhë na pret antari i Komitetit Ekzekutiv të Federatës Shqiptare të Futbollit, Envi Hicka. Avokat, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë, avokat, në këto momente ne folëm pak çastin e parë me Hamburgun, ku në Sankt Pauli, në një lagje të Hamburgut, po festohet. Ju nuk po merrni pjesë aty? Jo, unë isha tërë nga ora 8:30, po edhe bosha nuk më lejon më që të vazhdoj festat për të një orë caktuar. Dakord. Avokat, nga ndeshja e sotme është nga ato ndeshje që në fakt ti nuk ke shumë besim se do të arrish diçka, duke parë që dhe Kroacia do të luftonte për jetë avdekja, por në fund të lë një shije të hidhur që pse nuk morën fitoren. Tani, në që se do marim vlerësimin vetëm të rezultatit për para ndeshjes, të gjithë vese do kishin firmosur për një barazim. Me gjithë se në sport nuk do të firmosur asë njërë para ndeshjes. Por, nga ana tjetër, pastaj, mënyra se si shkoj në ndeshja, edhe mbi të gjitha dy rastet që padëm në pjesën e parë, sincerisht, të vëdhen të lënë atë shien e idhët në gojë që mendojnë se ke humbur një shansë që nuk e dhja do prezentohet prapë. Ndryshe nga Italia, avokat, arma jo në fort duket sikur këtë radhë ishte personaliteti dhe gucimi. Jeni dakord? Jam shumë dakord edhe kjo ndeshje e sotme të shtonin qike dhe ato brejtje dhe ndërgjegjes apo se thuash meraqet për ndeshjen me Italinë, sepse me një qikë më tepër personalitet me Italinë nuk do kishim humbur, por mendoj unë, por si duket të ekipi, atmosfera, pritja e gjatë, aspiratat, dëshirat, të tjerë të tjerë të bëra gjithë bashkë, u bën dhe i krijuan një qikë presion më të madh se sa mund të mbanin ata lojtarë në ndeshjen hapëse. Kjo që ndeshja sot me të jep shumë arsye për të qenë i kënaqur, por tjetër edhe shumë arsye se thuash për atë që mund të kishte qenë dhe nuk qe. Avokat, dikur kemi pasur një mikrob shumë keq në kombëtare, psonim gola në fund, ndërsa tani duket sikur psojmë gola për pak minuta. Si pas ju, çfarë mungoi në të paktën në këtë ndeshje, për mos thënë për Italinë, mungoi përqendrimi, duket sikur dehemi ose sikur kemi frikë nga avantazhi? Shiko, sot nuk patëm frikë nga avantazhi, në fund drejtë. Do të thënë me Italinë ndoshta, por sot nuk patëm frikë nga avantazhi, se deri në minutën e 60, përveç një superioriteti territorial shterë që kishte Kroacia, rastet më të mira i kishim ne, domethënë. Ne i kishim rastet 4-5 herë në tranzicion që të paçonim lojën më parë. Tani aty duhet të jesh një çik i sakt, edhe duhet të jesh një çik cinik që ti si thua, ti realizosh ato raste. Po futbolli ka këtë rregullin që ne kemi përjetuar pafundësisht, që nëse ti nuk shënon dhe shpërdoron, pastaj dënohesh. Kështu që sot unë nuk mendoj se kishim frikë nga avantazhi. Sot thjesht rrjedha e lojës edhe rastet që patëm nuk qenë klinik përpara portës që të kishim realizuar, sepse do kishte qenë tjetër pramë krejt, nëse do kishim shkuar 2-0 në pushimet e pjesës midis dy pjesëve. Dhe duke qëndruar tek fundi, duket sigur tashmë kemi marë, ose më saktë, duke qëndruar tek fundi, ne vazhdojmë dhe nuk dorëzohemi deri në fund. Kemi marë nga karakteri Gjerman, apo kemi marë nga samba braziliane? Po, letë themi që kemi marë nga karakteri shqiptarë, s'ka problem fare, shiko, këto ndeshje dhe sidomos ndeshje dhe e këtyre kompeticionave shumë të dha, janë ndeshje që nuk mbarojnë asë njëherë. Por shumë, ajo që të vjen keq me Italinë, që është fakti që ne pëshuam dy gola, po si thuash e humbëm shumë të ruan dhe nuk arritëm deri minuta 70-75, nuk arritëm të ishim si thuash prezent në zonën kundërshtare. Kurse sot me pasimin e golave ne patëm një reagim të jashtëzakonshëm, shumë të mirë, ndoshta pak konfuz në disa momente, por që për nga dëshira dhe nga shpirti dhe nga guximi ishin vërtet shumë të lavdërueshëm. Trajneri, ne dimë gjithë që trajneri vendos në fund për formacionin dhe ne thjesht bëjmë një analizë ose japim mendimin tonë. Por pyetja ime është, avokat, e kemi parë nga 10 minuta në Mosgaboj në çdo ndeshje, si me Italinë ashtu dhe me Kroacinë. A mund të lihet Arber Hoxha jashtë formacionit?
Shiko, unë jam një ndër mbështetësit në të flakë të Silvinjos, po këtë pytje kam edhe unë 6 orë apo 7 orë që ja bëj vetës. Do më thënë edhe ja kam bërë vetëm vetës, po ja kam bërë edhe shumë miqve, shokve, do më thënë në cilët ishim aty në tribunat e stadiumit dhe më pas në për telefonata, në për biseda, në për birari e tjerë e tjerë. Edhe nuk di të jap një përgjigje me të drejtën. Lojtari që kemi parë, sidomos sot, domethënë ka qenë një lojtar triton i vërtet. Domethënë ato zgjalluvet e timit të zbrojtjes së Kroacisë ishin diçka e mrekullueshme. Unë mendoj që ai e meriton një shans më shumë, nuk duhet ti dalloj lojtarët në fund fare. Kjo është një lojë kolektive dhe nuk ka ndonjë arsye për t'i dalluar, po ai lojtar ishte energji puro, do më të nësot, kur ka hyrë fusha dhe ishte bënde dalimi nga gjithë tjerë. Besoj se Qazim Laçi tashmë e tutje nuk e diskuton vendin informacion, apo jo? Nuk e di, po Qazim Laçi ishte vërtet surprizë bukur e këti e ndeshjes së sotme, sepse ishte vërtet një lojtar që ishte, sidomos në pjesë të parë, ishte tamam aty ku duhet të ndodhet një lojtar i rolit të timit, dis linjave, ishte edhe inkursioni që bëri në rastin e golit ishte fantastik, do më dhënë edhe presingu, kur donin bërin presing qik më lartë, a i e drejton dhe presingur, pra në pjesë e parë po them se pastaj nga minuti 60 le të themi që nuk kishte ato energji të fillimit, se ndoshta edhe konsumi patjetër është edhe konsum psikologjik shumë i madh, po deri nga minuta 60 u them një notë 7.5 për Qazim Laçin ishte patjetër. Për herë të fundit bashk avokat kombëtarin e kemi parë në Islandën e largët, që nga ajo kohë dhe deri tani, sipas mendimit tuaj, çfarë ka ndryshuar në kombëtare? Më ka ndryshuar shumë gjëra, shiko të vish në këtë evropian, në mënyrën se si ka ardhur kjo kombëtare. Dhe bas dy ndeshjes në grupin që kemi ne, që është një grup i tmerrshëm, është një grup i pa drejtë në kuptimin e fatit. Po s'kemi që bëjmë, po këndrojmë dosë të gjë, se kemi e saktuar me gogla. Dhe të jesh bas dy ndeshjes me Italinë dhe Kroacinë me një pikë, të jesh në vëndin e tretë, se jemi në vëndin e tretë, pa varsi se është ky është një vlerësim teknik, po në fund fundit është një vlerësim teknik objektiv dhe ne jemi në vendin e tretë. Nuk themi dot, do të jemi në vendin e tretë në këtë grup pas dy ndeshjes. Dhe të kesh Kroacinë brapa, pavarësisht pse me golavaraz, pa golavaraz, por renditjet këtu janë. Kjo nuk është rastësi. Tani duhet një mrekulli me Spanjën, domethënë, që e vështirë, po jo e pamundur. Shiko, nuk ta bën zëmrat tja, unë vetë njërë, do më dhe nuk ma bën zëmrat tja kërkoj këture lojtarëve këtë loj mrekullinë, po duhet një mrekullinë, do më dhe Spanja e skuadrë, do të ashtë i vinesë Spanjën, të që skuadrë është, do më dhe Spanja e skuadrë, do më dhe ndryshon nga gjitha skuadrët që kanë luajtë, ose që unë kam parë dhe tani të luajnë në nesër, do të ashtë i vinë me Italinë, edhe ju them që është skuadrë e jashtëzakonshme, duhet një mrekullinë me Spanjën. Çfarë note do t'i vinit kombëtares për këto dy ndeshje? Po mbi mesatarën, pa diskutim. Mbi mesatarën. Notë kaluse, me të sotmen, shikon, ndeshjen e parë, nota jo e mirë nuk ishte atë rezultati. Nuk ishte aspekt, ndonjë gabimi, ndonjë individi, të ndeshja e parë, nota jo kaluse, ishte thjesht e fakti që nuk kishin impenjimin e sotëm, do më dhënë atë grindën e sotme, atë përqëndrimin e sotëm, atë dëshirën e sotme, nuk e kishin ndeshjen e parë. Kjo është fatkeqësi, në fakt, për ta, një gjitha, sepse duhet të ka qenë çështje psikologjike, nuk mendoj se ka qenë një çështje, do më duhet të kemë vuajtur psikologjikisht, atë prismërinë e 60.000 njerëzve atje në Dortmund që do fitoni sot për nesin, atë, do nga kemi arru gjithë që shohen fitove tjerë me Italinë që është skuadra shumë shqiptarëve në i farkuptimi e tjerë, pra ka shumë implikime edhe sentimentale brënda, dhe këtë gjë e kanë vuajtur, unë këtë mendoj, dhe kjo është pjesa jo kaluse, pasaj të rripesh me Italinë 2-1, s'ka asë gjithë që ditëshme. Avokat, në studio kam edhe trajnerin e dy kombëtareve, të 19 vjeçarëve dhe të 17 vjeçarëve të Shqipërisë, Julian Ahmataj, i cili për frazën tuaj, mbi mesatare nuk është dakord. Sot, thot, ishte maksimale, të paktën për lojën që luajti, për mënyrën se si luajti, është ndoshta ndeshje më e mirë se sa ajo me Rumaninë në Francë. Shiko, pyetja unë si që kuptova, pyetja ishte në dy ndeshjet bashkë, kush është nota e të dy ndeshjeve. E të dy ndeshjeve, dakord.
e të dyja ndeshjeve, po ti bësh të dy ndeshjet bashkë është mbi mesataren. Dakord. Por sot është shumë e mirë, jam edhe unë dakord me atë, kurse me Italinë ishte nën mesataren, pra. Kjo por në të dyja bashkë është mbi mesataren. Unë vura një notë për të dyja ndeshjet, një notë mesatare. Kuptoj. Këtë do të vlerësoni si lojtarin e ndeshjes sot? Sot. Sot për mua më mirë fush ka qenë Ramadani. Po, për mua. Dy fjalë, pasi ju keni qenë prezent në të dy takimet e para të vlefshme për fazën e grupeve, si në Dortmund ashtu dhe në Hamburg, dy fjalë edhe për tifozërinë shqiptare që e meriton të quhet lojtari 12 i skuadrës tonë. Shiko, unë kam qenë edhe në 2016 kam ndjekur kombëtarin kur luajtëm në Francë, ne kemi luajtur përveç me Francën, se luanim në Francë kundër Francës. Ne kemi luajtur pothuajse gjithmonë në shtëpi, por edhe sot, pavarësisht se kishte ndoshta pak më shumë tifoz kroat, po tifozëria shqiptare këtu është, domethënë këtu ti del në rrugë, edhe këtu në këtë shtëpi ku ne po banojmë përkohësisht këtu, domethënë, edhe këtu ka tifoz shqiptar. Që nuk ka vend në Gjermani që nuk ka ato se sa kam bërë unë kilometra dhe s'kam bërë pak, që nuk kam parë tifoz shqiptar. Domethënë shqiptarët për nuk e di se sa janë shqiptarët të gjithë botën saktësisht, por janë shumë, domethënë, sepse nuk ka rrugë që nuk ka tifoz shqiptar. Ne pastaj stadiume janë të shkëlqyeshëm. Kam edhe pyetjen e fundit, edhe pse madogjet pak skuadra tashmë për mendimin ton ka fituar eksperiencë të paktën në këto dy ndeshjet e para me dy skuadra shumë të forta me emër botror. Ëndroj me Spanjën, avokat? Tashi, shiro, këtu vjet për mos i lënë pishman vetës. Quaj e ëndër, quaj e marzi, quaj e dëshirë, quaj e imaginat, quaj qatë duash. Ditë në hënë duhet me çdo kusht, qatë do që të ndodhi, të lëmë gjithka në fushë, mos i temi vetës që lëmë diçka pa bërë. Kaq, gjithka në fushë. Spanja është më skuadër më, se nuk ka njëri që thotë që Shqipëria është skuadër më e fortë se Spanja, do. Spanja është skuadër ndoshta e dyta, e treta në botë. Kështu që nuk ka problem fare. Gjithçka në fushë ditën e hënë, çdo si thua pikë djersë në fushë dhe kaq, kjo është gjitha. Qartë. Avokat, falenderoj për këtë lidhje në A2 CNN dhe ju urojmë fat kombëtare se edhe pse përballë një skuadre mjaft fort me emër në botë, shpresojmë të arrijmë një rezultat pozitiv. Lumt goja, siç e kemi zakonë edhe. Mirë, rikthehemi në studio, do të analizojmë tashmë pikërisht ndeshjen e ditës sot me trajnerin e skuadrës kombëtare të 19 vjeçarëve. Kërkonim prej disa ditës personalitet dhe guxim, Jul. Besoj se këto i pam në ndeshjen e sotme. Është vërtet dhe të gjithë kanë bërë një analizë në vetvete dhe është drejt ajo fjalë që thotë dhe avokati që ne do t'japim gjithçka. Pra ta shijojmë dhe t'japim gjithçka, të lodhemi, të argëtohemi dhe në fund fare në qoftë se do e meritojmë, do e marrim atë rezultat dhe do e marrim dhe kualifikimin. Edhe në ndeshjen e fundit, pavarësisht çka kemi përballë, ne duhet bëjmë lojën tonë, se sa do t'ja dalim, atë t'ja lejmë fushës. Ndryshimet e goditura për këtë ndeshje? Po, ndryshimet ishin shumë goditura, ndryshimet vishin për të forcuar mezin e fushës, sepse ishte një repar që në ndeshjen me Italisë pati shumë vështirësi dhe pati shumë konsumim energjish, por pati edhe dominim të italianëve në atë sektor të fushës, në atë repar të lojës dhe u desh një ardhmë në mes dhe hërësi Laçi dhe spostimi i Bajramit në krah. Pra, kjo ishte ndryshimi, por i dha më shumë lojtar luftarak skuadrës, i dha më shumë presion të topi në gjithë fushën tonë, por ishim edhe më të vrullshëm në kundrasulme, por ishim edhe më të sakt dhe më të qetë nga ana psikologjike, që bëri që ne të ishim edhe shumë të pastër dukur dilshim dhe shumë të orientuar mirë në momentet që ne dilshim në kundrasul. Pra patëm pasime cilësore nga Asani që me të vërtet fantastik dhe mendoj që ka ardhur momenti që edhe Arber Hoxha që... Do flasim për ata. Jul, në këto dy ndeshje besoj dhe ju i keni bërë një analizë. Përse ndodhë është e dyta ndeshje që ne pësojmë dy gole për pak minuta?
gjitha skuadrat... Ja thesh avokatit, dikur në vitet, jo, është, para viteve 90... Kjo është një fenomen që ndodhë në lojën e futbolit, është një shok... E kishim konstante ato humbje në fund. Jo, nuk i ndodhë vetëm Shqipërisë kjo gjë, por varës e si e shfrytëzon, sepse edhe Kroacisë i ndodhë, në momentet që ne bëm golin, patëm një rast pasër direkt pas golit për ta dyfishuar rezultatin, dhe ishte brenda, besoj brenda 5-6 minutave, ku çdo skuadër që merr një gol, 5-6 minuta i ka momente shoku, derisa riorganizohet, mblidhet, pra skuadrat e forta normalisht e kanë më të shkurtër këtë kohë, por skuadrat e mesme dhe të poshtë të mezit, që llogaritën që nuk janë shumë të forta dhe nuk kanë shumë eksperiencë, ata e psojnë më kollaj këtë shok që ndodh pas golit. Dhe gjithmonë ndodhin situata ose rastet pastra pas golit, përsëri për ta dyfishuar rezultatin. Kjo në gjë na ndodhi edhe ne. Pra më shumë kemi frikë nga avantazhi se sa jo, dehemi nga avantazhi. Është fenomen i lojës së futbollit që mas golit të psuar, ti je në një blackout dhe nuk riorganizohesh dot. Dhe ke momente jo të mira në lojë, në rreshtim, në vendosje, pra edhe individualisht, por edhe si reparte, por edhe si skuadër. Dhe kjo ndodh shpesh. Një tjetër dilemë që kam është, a duhet të guxojmë më shpejt me ndryshimet? E bëjnë shumë skuadra. Analizën dhe rendimenti fizik që japin lojtarët në fushën e lojës, sot është i pasqyruar dhe online, pra lojtarët janë pajisur me GPS-a që edhe stafi i ka në kontrol, pra i ka online rendimentin dhe atë që ato prodhojnë fushën lojës dhe ku e kanë maksimumin e tyre të argjimit energjive dhe momenti kur duhet ndryruar. Pra këto gjëra tashmë janë bërë të ditura dhe nuk ka se si të ndryshohet një gjë që po funksionon. Pra ne ishim deri në momentet që psuam gol, ishim po funksionoshim. Pra gabuam në atë moment individualisht, por dhe si skuadër që mendoj që gabimi erdhi nga një tranzicion, që tranzicion dhe më shumë gaboj sulmin se sa gaboj mbrojtja, sepse sulmin duhet ta kishte menaxhuar më mirë atë mundësi që kishte dhe nuk duhet përfundonte me gjujtje nga larg dhe të shkonte në dorën e portierit dhe nga ai top i marr nga portieri që u luajt shpejt, na gjeti me shumë lojtar sipër linjës stopit dhe na krijuan vështirësi në mbrojtje dhe psuam gol. Pastaj erdhën rrjedhimisht edhe ai shoku psikologjik që i ndodh gjithë. Kemi shënuar 3 gola, kemi shënuar në finalet e një europiani, si asnjë skuadrave ja kemi shënuar, por ndërkohë kemi psuar edhe 4 gola. Nga kush jemi më shumë i kënaqur, nga sulmi apo nga mbrojtja? Jam shumë i kënaqur nga gjithë skuadra sepse pjesëmarrës në këto gola janë të gjithë dhe edhe kur i shënojnë dhe kur i psojnë gola, pavarësisht lojtarit që e finalizon. Pra skuadra jemi të kënaqur për fazën ofensive që ka prodhuar në këtë ndeshje dhe besoj që kjo ka qenë pika kyçe në pra ne jemi në pikun më të madh, më të lartë si kombëtare dhe kjo do na rrisi shumë. Pra në kjo na vlen më shumë për të ardhmen në këtë ndeshje se sa ndoshta dhe për këtë grup ose për këtë mundësi që na kanë dhënë. Por na shërben shumë për vazhdimsinë dhe për europianët e ardhshëm dhe për botërorët e ardhshëm. Në fakt dhe edhe deklarata e Silvinios më njëherë pas ndeshjes kur u pyet çfarë duhet të ndryshojmë që mos psojmë këto gola, është tha është vetëm eksperjenca. Është proces. Ja lojtar të gjithë nga 20 deri në 22 vjeç, maksimumi 25. Nuk mund të shkosh. Do të marrin pjesë në këto finale gjithkohon. Në futboll, po ta shikosh, nuk mund të shkosh nga një skuadër normale dhe të shkosh në një skuadër elitare. Pra ky proces duhet të vi gradualisht, duhet të vi duke prodhuar lojtar të mirë, lojtar shpejt, lojtar të aftë, lojtar kreativ, lojtar të fortë. Pra vjen gradualisht, nuk mund të vi dot me duke kaluar 10 shkallë, sepse ai nuk është real. Pra ti mund ta bësh një ndeshje të tillë, por nuk është real ajo gjendje që ti ke. Kurse në këtë proces që ne jemi futur, pra kemi ardhur, kemi shkuar në Europianin e parë, me pak vështirësi kemi arritur në Europianin e parë. Kemi marrë një 3 pikësh atje, kemi shënuar një gol. Tani kemi fituar eksperiencë, u kualifikuan kundrejt Polonisë dhe Çekisë dhe dolëm në vendin e parë. Pra kjo është që kam përshtypjen edhe sot po të ishim në të njëjtin grup në finalet e Europianit. Kjo nuk është mund t'u merrnim. Mund t'u merrshim, por nuk është se do ishim në vendin e parë. Absolutisht. Pra, por kemi ardhur në këtë Europian, kishim përball Italinë dhe Kroacinë, kemi shënuar kundra Italisë. Besoj që po ta kishim kaluar këtë ngësh, sepse është proces i gjithë gjëja, duhet ta menaxhoshim më mirë ndeshjen me Italinë. Pra do ta kishim menaxhuar më mirë. Kurse me Kroacinë e menaxhuam më mirë sepse e psuam një herë dhe kjo na dha eksperiencë për ta përballuar këtë gjë. Tani kemi një sprov shumë të madhe për Spanjën. Nëse ne kalojmë Spanjën, atëherë ne mund të themi që ne jemi ngritur shumë
në atë që Qar. Në atë që ne mendojmë. Ka një pyetje që po i çmend shqiptarët, jo vetëm shqiptarët, edhe media, se ju e dini që media po vëzhgon, detyra e saj është të vëzhgojë, të analizojë, të thotë gjëra troç, por edhe gjithë tifozërinë shqiptare. Një pyetje 1 milion dollarshe, Juli. Janë 75 minutat e Laçit, 20 minutat e Hoxhës dhe 10 minutat e Dakut, janë tre futbollistë që duket sikur do ta marrin me dhunë formacionin. Kjo është gjë shumë e mirë që ne kemi shumë lojtarë që janë në i dua janë në nivelin, i dua veç e veç. Pra, ta tre lojtarë. Do t'i referohem Laçit edhe Hoxhës. Hoxhës. Duke referuar Laçit, sa herë që ne kemi mundësi për një mesfush më të fortë, na duhet aktivizimi i Laçit, dhe spostimi i Bajramit nga roli i mesfushorit ofensiv në qendër, sepse na jep brishtësi në fazën defensive, kurse Laçi na jep më shumë muskuj, më shumë rapim, më shumë. Se nuk është marrë iniciativa më përpara. Po sepse Bajrami është ka një fazë ofensive fantastike, pra ai kur rrshket nëpër kundër Sulme është fantastik. Pra nuk është i pakafshëm. Laçi është më shumë lojtar punëtor që i shërben skuadrës por sot tregoi dhe super klas. Pra sot tregoi një gjë që se kishim parë më parë, pra na tregoi që me të vërtetë është fantastik edhe ai në fazë ofensive. Kjo na forcon më tepër. Ndërsa Arber Hoxha, për cilësinë që ka, unë mendoj që A jeni dakord që është në krahun e tij është lojtari më i mirë shqiptar në histori? Mendoj që Arber Hoxha ka ardhur momenti që të aktivizohet. Pra, sepse i referohen, duhet ka një logjik. I ka kaluar disa ndeshje që futet si zëvendësues. Në momentin që nga 10 minuta secila dhe ka treguar në momentin që është një lojtar i ri, ti do ta rrisësh dhe do ta aktivizosh avash që mos i japësh nga kesa shumë mëdha. Ndërkohë Arber Hoxha është 25 vjeç. Ne Arber Hoxhën e shfrytëzojmë këtë european, e shfrytëzojmë botërorin që kemi përpara në eliminatore ose në qoftë se arrim të kualifikohemi do jetë një mrekulli dhe në europianin tjetër. Në europianin tjetër Arber Hoxha është 29 vjeç, pra një lojtar i shpejt në moshën 29 vjeçare fillon dhe nuk është më aq i shpejt. Prandaj besoj që në këtë 4 vjeçar në këtë lojtar duhet ta shfrytëzojmë dhe të marrim maksimumin. Se kishim parë në dy ndeshje miqësore, në dy ndeshjet e fazës grupe. Edi si është Arber Hoxha është lojtar si Yasir Hasani. Pra, nuk e kishim deri në moshën 26-27 vjeç, se nuk jam i sakt në të moshu u thirr për herë të parë. Do të thash pak më mirë, më teknik, më pak janë të ndryshëm në karakteristika, por pothuajse janë lojtar shumë të fortë, të dy. Pra, dhe mund ta çojmë skuadrën tonë në një nivel më të lartë. Pra, e krahasojmë Yasir Hasanin sepse Yasir Hasani u mor direkt dhe nuk u provua, u fut direkt në lojë dhe dha rendiment. E njëjta gjë është me Arber Hoxhën, sepse është 25 vjeçar, luan në një klub të madh si Dinamo Zagrebit dhe nuk është një lojtar që duhet të rritur dhe duhet përmirësuar gradualisht. Pra ai o është lojtar ose është lojtar. Gjithsesi kemi fituar një lojtar të jashtëzakonshëm. Po kemi fituar një lojtar tjetër që merit kryesore është Federatës Shqiptare të Futbollit. Absolutisht, skautëve të Federatës që gjithë pjesës që e bëjnë këtë gjë. 10 minuta për Dakun na mahnitit, paktën është vajti disa herë në zonë, një lojtar mbrojti topin, i mori zvar kroatët, një lojtar që emocionin e shpreh me sinqeritetin tim më të madh atë që ndjen për Shqipërinë e ka shprehur gjithmonë dhe atë rendiment jep në fushën e lojës. Pra besoj që ai çdo sekondë, çdo minutë që e aktivizojmë, ai jep maksimumin e tij. Dhe duke dhënë maksimumin pa diskutim që ai ka vlerë as i lojtar dhe është një lojtar shumë i mirë dhe besoj do jetë një forcë shumë e madhe për ne. Sepse sot futbolli nuk është vetëm 11 që luajnë fillim. Pra, lojtarët sot bëhen 5 zëvendësime në një ndeshje dhe 5 zëvendësime është pothuajse 50% e skuadrës. Kështu që nuk duhet të kesh më thjesht një 11 lojtar të mirë, pra duhet të kesh një skuadër e gjysmë minimalisht në të jenë të mirë që rendimenti i lojës të vinë në ngritje, jo në rënje kur ti bën zëvendësime. Kemi marrë eksperiencë shumë në këto dy ndeshje, i kemi shënuar një gol Italisë, dy gola Kroacisë. Pse mos të ndërrojmë me Spanjën? Mund të ndërrojmë? Jo, është më së normale dhe edhe gradualiteti tik ataka. Edhe gradualiteti që ne kemi, pra shënuam gol, morëm pikë, tani tentojmë 3 pikët. Pra kjo është reale, sepse madje unë mendoj që në qoftë se në Spanjë e humbën ndeshjen me
me Italinë do të jenë në presionin e rezultatit dhe ndoshta nuk do të ketë qetësinë e duhur. Pra kjo do jetë edhe armë tjetër plus për ne, sepse ne jemi të parashtruar nga presioni i rezultatit. Kjo na ndihmon shumë për të shprehur mirë. Kam një pyetje të fundit, një pyetje drejt për drejt. Luajmë kundër Spanjës. A ka ardhur koha që një lojtar i lindur dhe i rritur në Spanjë që luan në kampionatin spanjoll të përballet me spanjollët siç është to, Ivan Balliu në vend të El Said Hysaj? Më shumë sepse të gjithë mendoshim që do kishim disa zhvillime të tjera në ndeshjen me Italinë dhe u përfol shumë. Më mirë se sa stafi, më mirë se sa trajneri. Nuk besoj që jo nga që njeh lojtarët spanjoll luan në çdo javë me ta. Ne shohim vetëm atë ndeshjen dhe rrallë ndonjëri nga ne rikthen dhe shikon prapë për ta parë. Kurse trajneri me stafin rrin gjithë natën dhe rrin ne të tëra për ta analizuar dhe mund ta kenë parë mbi 10 herë ndeshjen për të parë detajet se ku ne çdojmë. Dhe bëjnë krahasimin me ata që kanë, që i ka filluar, me atë që do zëvendësohet dhe me atë që ka progresionin për të qenë në 11-çe. Ne vetëm duhet ta mbështesim të kombëtarët dhe mos e gjykojmë shumë, sepse kjo kombëtare na ka bërë krenar. Absolutisht. Po na lumturon dhe po na bën dinjitoz në këtë kompeticion kaq të rëndësishëm dhe me këtë grup kaq të fortë që na ka. E fundit në këto 180 minuta me këtë shkartisje të letrave të kartave në fush të Silvinjos, do të kemi një tjetër formacion, do të kemi ndryshime me Spanjën, mendimi juaj? Mendoj që po, sepse unë me preka edhe në herën e parë të luash një herë në 3 ditë me këtë lloj intensiteti dhe me këtë lloj ritmi që ka ndeshja, pa diskutim që ka konsum shumë të madh energjish dhe kjo sjell lodhje pa diskutim dhe pjesa e rikuperimit është pak si e vështirë për shumë futbollista që e kalojnë në mbi lodhje dhe kjo do pa diskutim forcat fresta dhe do më pak minuta në ndeshje për lojtarët veçantë. Qartë. Mirë, do të kalojmë në një spot të shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio.
Rikthehemi përsëri në studio, ndërsa kolegja Dea Kozma do të na njohë me rezultatet e ditës së sotme. Përveç kombëtarës shqiptare, sot janë luajtur edhe dy ndeshjet e grupit A. Gjermania fitoi 2-0 me Hungarinë dhe bëhet kombëtarja e parë që siguron kalimin më tej, ndërsa Zvicra barazoi 1-1 me Skocinë. Le të flasim më me detaje për këtë ndeshje. Gjermania siguroi kualifikimin në fazën e 1/8-ave të Europianit pasi fitoi 2-0 edhe në ndeshjen e dytë në grup ndaj Hungarisë. Pas spektaklit 5-1 ndaj Skocisë, edhe këtë herë Pancerat nuk e vënë në diskutim fitoren dhe mbyllën shpejt llogaritë nga një gol në secilën pjesë bën që Gjermanët e kishin më të lehtë administrimin e lojës. Musiala në të 22-ën minutë dhe më pas Gündoğan bën që ekipi Nagelsmann të siguronte 3 pikë dhe një bilet për në raundin tjetër. Në ndeshjen tjetër Gjermania do të luajë me Zvicrën në 23 qershor në orën 21, ndërsa nga ana tjetër në po të njëjtin orar Hungaria sfidon Skocinë. Zvicra nga ana tjetër barazoi 1-1 me Skocinë në ndeshjen në tjetër të grupit A në minutën e 13 me McTominay godit i fortë drejt portës dhe pas devijimit edhe të mbrojtësit Shar topi shkoi në rjet. Megjithatë avantazhi nuk zgjati shumë, një gabim në mbrojtje i skocezëve bëri që Jerdan Shaqiri të përfitonte duke lëshuar një prerë dhe vendosi bara special në fush. Deri në fund kombëtarja zviceriane bëri çmos për të marrë maksimumin, por nuk ja doli dot. Mirandi, ishin këto lajmet edhe për ndeshjet e sotme. Do të shihemi sërish nesër. Falenderoj Dea për informacionet për ndeshjet e sotme. Atëherë Jul, Gjermania është skuadra e parë që pret biletën. Për fazën tjetër. Ishte parashikuar me atë lojë që ka prodhuar dhe me ato lojtarë që ka, Musiala është një fantastik, pra një lojtar edhe cinik sot. Edhe cinik, pra është një skuadër shumë e pjekur, pra një skuadër që merr rezultati shumë kollaj. Pra kjo është Gjermania, pragmatiste. Pretendente absolute? Pretendente absolute për ta fituar Europian. Skoci-Zvicër ishte takimi i grupit tjetër, 1-1 është e hapur gjithçka për kualifikimin. Është i hapur kualifikimi, por më pëlqeu shumë Skocia, pra një skuadër agresive me një mënyrë loje të thjeshtë, pra luftarak, me topa të gjatë, duke fituar topat e dytë dhe një skuadër shumë e shpejtë në tranzicion në momentet që fitonte topin në kundrasulme ku u shpërblye edhe me një gol. Mund ta kishte menaxhuar më mirë, por forca e Skocisë dihet dhe nuk edhe Zvicra është një skuadër e fortë që me të vërtetë luan një futboll të shpejtë. Pra ishte ndeshje shumë e bukur për të parë. Eurogoli i Shaqirit. Eurogoli ishte fantastik. Besoj se një nga golet më të bukur të deri në këtë moment. Deri tani. Mirë, do të kalojmë përsëri në një spot të shkurtër publicitar për të rikthyer me pjesën e fundit.
Rikthehemi në pjesën e fundit për diskutuar pikërisht për ndeshjet e nesërme, duket se rezervohen tre takime mjaft interesante në grupin B, ku ndodhet pikërisht Shqipëria, por edhe në grupin C. Fillimisht me grupin B luajnë dy kryesuesit e grupit, është pikërisht Italia kundër Spanjës, një finale e parakoshme. Një finale e parakoshme. Ishin skuadrat më të mëdha për të qenë në një finale. Një ndeshje është për të shijuar dhe për të parë. Ne kemi objektivat tonë që duam. Ne duam që të fitojë Spanja apo të fitojë Italia. Nuk kemi të varur nga rezultati i Spanjës dhe Italisë, por jemi të varur nga ndeshja jonë me Spanjën. Ma bëjnë shumë pyetje këtë, si duhet të dalin ndeshjet që Shqipëria të shkojë më tej? Shqipëria duhet të fitojë vetë, sepse duhet të fitojë me Spanjën që të arrijë në kuotën e 4 pikë dhe edhe në qoftë se dalin skuadrat, edhe në qoftë se dele treta me 4 pikë, besoj që do jetë e kualifikuar me 4 pikë. Pra kjo është... Do më thënë, ne duhet vetëm fitore. Vetëm fitore. Vetëm fitore. Ndërko, edhe takimi interesant edhe në grupin C, ku Anglia në vëndin e parë me 3 pikë për balet me Danimarkën. Është një futbol që gjithmonë ka prodhuar ndeshjet forta dhe të luftuara. Pra Danimarka dhe Anglia gjithmonë ka nasur vështirësi me njëra tjetërën. Anglia më duket skuadrë më dhe pjekur, me mentalitet më të pjekur, pra nuk janë më ata që vetëm arktohen në futbolin, por janë të reguar cinik, duan të marrin rezultatin dhe duan të shkojnë largë më këtë Europian, i shohë nga mënyra se si po i trajtojnë dhe si e ndërtojnë formacionin e lojës. Pra me shumë lojtar defensiv, e duan që të ndeshjet dhe kundërshtarët të vuajnë kundërshtarët për të shënuar një gol, që të rrisë anën psikologjike të skuadrës, që të jenë më të përqendruar në vazhdimësinë e garës, se besoj që edhe ata e mendojnë që grupin e kalojnë, por edukojnë dhe fusin automatizma në skuadrë për ndeshjet më të vështira. Beteja e ish Jugoslavisë është etiketuar takimin tjetër mes Slovenisë me 1 pikë dhe Serbisë në kuotën e 0 pikëve. Është një derbi Ballkanas që besoj që do prodhojë shumë luftë fortë sportive. E ka fuqinë Slovenia pa diskutim. Është një skuadër shumë e fortë që mend ti bëj ball rrebeshit serb, qëndron shumë e fortë, ka luajtur shumë ashpër me Anglinë, Serbia. Qëndron shumë ngushtë dhe është një skuadër që shfrytëzon shumë mirë mundësitë që i jepen. Pra është cinike, një skuadër me vërtet që ka dhe eksperiencë. Julian Ahmataj, të falenderoj për analizën në studio. Mirë, shkojmë në fund të këtij ditari special dedikuar Europianit futbollit, duke lënë në shoqërinë e një reportazhi të gazetarit tonë në Gjermani, Harald Kodheli, të realizuar në atmosferën e ndeshjes Shqipëri-Kroaci sot. Bashk, do të shihemi nesër. Kishte emocione deri në fund, bëm gol minutë 95. Shqipëria ka me kalu grupin. Hello. Hello. Did you enjoy the game? Yes. Of course. No. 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 Yes or no? No. No, we didn't enjoy. Croatia was better. I don't know what happened, but we are so disappointed. But I hope we will get through the group phase. Go Croatia. We're going to be first. We are going to be first. My girls. Nga keni ardhur, ku jetoni dhe a ishte stadium? Hamburg. Jo, ishte stadium, unë ishte në fan zone aty se punoj edhe aty. Tani, kush e shijoj më shumë, ti që ishe në stadium apo ti që ishe në fan zone? Po, të di më ndaj. Të di, ah. Shumë bukur, kemi kaluar me gjithë shqiptarë që erdhën nga gjithë bota. Ja, sa kemi shumë bukur. Po, ti me po. Na mungojnë shqiptarët, hajden e hajden. Ishim stadium, kemi që mëram që festojmë. Nga përqejo shumë, sot boni pra që dhe ishte dhe fatkesi që pësum të gola dhe shpresojnë me Spanjën të marim 3 pikë. Një Gjermane, mund të mëtoj... Maroko. Një Marokene, mund të mëtoj Porta Shqipëria, ja ke mëshkur? Zak bide Porta Shqipëria. Parë që pëshia? Porta Shqipëria. Porta që pëshia? Shqipëria, Shqipëria. Shqipëria. Shqipëria, Albania, Porta Albania. Porta Albania. Porta Albania. Shumë
nga keni ardhur për ta parë kombëtaren këtu në Euro 2024? Ena nga Zvitra, për ndryshe unë jam i Preshevës, Koshimarit, Tetovës, Hrvatska. Novi Pazar. Kemi të gjithë Shqipërinë etnike tani. Ka qenë stadium gjithë. Si e keni parë këtë kombëtar? Shumë mirë. Shumë ka qenë fantazi. Publika e mirë, loja ka qenë fenomenal, kanë luajtur sot, ja kanë dhënë hakin. Ne jemi shumë kënaqur. Edhe pse parazim ka qenë, ne jemi shumë kënaqur. Çuna, do vazhdoni do festoni? Po, patjetër. Do festojmë deri te ndeshja me Spanjën, ndoshta ta fitojmë atë ndeshje? Jo, patjetër do ta fitojmë. Si e pe këtë ndeshje të Shqipërisë? Parazuam 2-2, po ama ishte spektakolare, ishte shumë emocionuese. Tani un kam gjetur emocione më të mëdha që kam pasur në jetën time sot, pas minutet 94 ose 95 ishte kjo. Ishte një ndjenjë e paparë. Un kam 10 vjet që jetoj në Gjermani, por megjithatë mbështes kombëtaren me gjithë shpirt. Lajme, intervista, kuriozitete, analiza, atmosferë dhe gjithçka rreth eventit më të rëndësishëm kontinental.